Territori i Kosovës për datën 10 mars 2025, sipas të dhënave meteorologjike, parashikohet të jetë i qëndrueshëm. E gjithë dita do të jetë me kthjellime dhe orë me diell. Temperatura minimale parashikohet të jetë 5 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 19 gradë Celsius. Era do të fryjë kryesisht nga juglindja, me një shpejtësi maksimale 2.5 deri në 3 metra për sekondë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovicë, 5 deri në 18 gradë Celsius. Podujevë, 5 deri në 18 gradë Celsius. Skënderaj, 5 deri në 18 gradë Celsius. Pejë, 4 deri në 17 gradë Celsius. Prishtinë, 5 deri në 17 gradë Celsius. Gjakovë, 4 deri në 17 gradë Celsius. Malishevë, 4 deri në 17 gradë Celsius. Gjilan, 4 deri në 17 gradë Celsius. Ferizaj, 5 deri në 19 gradë Celsius. Kaçanik, 4 deri në 17 gradë Celsius. Suharekë, 4 deri në 17 gradë Celsius. Prizren, 4 deri në 17 gradë Celsius.